Fermerët shqiptar kanë afat deri në 25 shkurt për të aplikuar për të përfituar naftë të lirë. Ministra e Bujqësis Milva Ekonomi, së bashku me kryebashkiakun Erjon Veljej, kanë sqaruar se si mund të aplikojnë fermerët. Sipas ministres, sasia e naftës do të shpërndahet në bazë të sipërfaqes së tokës dhe kulturave bujqësore që do të mbillen. 900 litra naftë që aty do t'i duheshin, 54%, pra 54 litra, do t'i jepeshin falas. Ai duhet bëjë një vetë deklarim për mbjelljet e kulturave bujqësore që ka bërë në vjesht, pra ajo që i ka ndodhur në vjesht, dhe ajo që ai do të bëjë në pranverë. Çfarë mendon ai të bëjë në pranverë? Në momentin që ai bën të aplikim, e çon me njëherë në sistem. Dhe sistemi ja merr thirrjen. Kaq është detyra fermerit. Për kryebashkiakun Erjon Veljej, një skemë tillë është një mundësi që fermerët të kthejnë syt nga toka. Do të thotë që toka kur punohet në të njëjtat kushte prodhon të njëjtin rendiment, mjafton që të rikthejmë dashurinë për tokën, dashurinë për vendin tonë. 47.000 fermerë në të gjithë vendin që tashmë janë të pajisur me nipt, mund të përfitojnë naftë të lirë për të mbjellë tokën. Në rast se fermerët nuk e përdorin ato për të punuar tokën, atëherë ata do të përjashtohen nga skemat e mbështetjes deri në 3 vite.